Gjysmë vjetori i pari vitit shkollor 2020-2021 përfundoi me shumë sfida për mësimdhënësit, nxënësit dhe prindrit. Sfida këto që kanë vazhduar edhe në gjysmë vjetorin e dytë, për shkak se situata epidemiologjike nuk ka ndryshuar deri në atë mas, sa që nxënësit të rikthehen në banka shkollore. Por vazhdojnë që procesin edukativo arsimor të ndjekin online. Nga sektori për veprimtari publike pranë komunës së Tetovës, thonë se mbi 90% të nxënësve të shkollave fillore dhe atyre të mesme të komunës së Tetovës i ndjekin orët mësimore online dhe janë të kyçur pa probleme të theksuara në sistem, duke përgënjeshtruar kështu zërat që thonë se një pjesë e madhe e nxënësve nuk kyçen për të ndjekur mësimin. Jemi duke e bërë ndjekjen e zhvillimit të procesit edukativ arsimor, jemi të fokusum jo vetëm në pjesën sasiore, por edhe në pjesën cilësore të mbarvajtjet së mësimit, dhe nga rezultatet që i kemi të përpunuara është përqindje mbi 90% e nxënësve në mënyrë të rregullt janë duke ndjekur mësimin. Po ashtu janë duke realizuar edhe aktivitete jashtë mësimore, ku me grupe të vogla të nxënësve punohen ose në pjesën e aktiviteteve fizike, apo në pjesën e aktiviteteve debatuese, apo pjesën e realizimit të punës së praktike, ashtu gjithnjë duke u përmbajtur protokoleve për realizimin e procesit edukativ arsimor. Për me arritur edhe disiplinën më të lartë, po ashtu për me rritur edhe përqindjen e prezencës së nxënësve. Gjithashtu jemi duke bërë edhe ndjekjen ditore, po ashtu edhe duke bërë edhe shënimin dhe evidentimin edhe elektronik, po ashtu edhe evidentimin ditare të pjesëmarrjes së nxënësve. Profesori i ekonomisë Xhevit Sulejmani thot se për dallim nga gjysma vjetori i parë kur u përballën me shumë probleme teknike, tani situata është më ndryshe. Shumica e nxënësve janë pajisur me pajisje të e nevojshme teknologjike për të ndjekur mësimin dhe ata kyçen në orët mësimore. Edhe pse me shumë vështirësi ne kemi arrit diku 90-95% të jemi të suksesshëm për shkak se e dim se koha siç është, domethënë kushtet janë të atilla, nxënësit kanë probleme të natyrave të ndryshme, qoftë ekonomike, sociale. Për atë shkak ne jemi mundu maksimum, shkolla ka bërë një plan të veçantë se si do të mund të kish gjitha të nxënësit të cilët nuk kanë mundësi ekonomike, sociale për shkak të internetit ose laptopave, ka shpërndar edhe shkolla laptopa, ka shpërndar materiale për nxënësit të cilët nuk kanë mundësi të vijojnë mësimin online, kanë ardhur nxënësit në shkollë i kanë marrë, profesorët gjithë janë të kënaqur për shkak se nxënësit kishin në mënyrë të organizuar në orët mësimore, tash procesin e dim se si që është situate e tilë, po me gjithat mundohemi maksimum bashkë me kolegët që ne të kemi një rezultat pozitiv në këtë pandemi tash. Drejtoresha e shkollës ekonomike 8 shtatorin në Tetovë, Mirjeta Ilazi, nënvizon se edhe përkundër sfidave me të cilat janë balafaquar në ko pandemie në këtë shkollë kanë gritje të cilësisë arsimit. Dhe se varësisht kushteve, protokoleve dhe mundësive, mësimdhënësit kanë arritur që me sukses të kryejnë punën e tyre. Tani gjysmë vjetori i dytë sa po ka fillu, gjysmë vjetorin e parë kemi analizuar deri në detaje dhe për fat të mirë kemi pas ngritje të suksesit krahasuar me vitin e kaluar, një ngritje jo edhe të vogël, dikundi mbi 0,3% kemi ngritje të suksesit të përgjithshëm në nivel të shkollës, që është për tu përshëndet, me thonë, kritë kjo angazhimi, joani si menaxhment, po edhe i profesorve, si ata që realizojnë punën, në bashkëpunim me prindrit, kemi arrit që të kemi rezultat të mirë. Këto mungesat e këtyn e fmive që janë nga e kategoria që janë më të paregullt, ne i kemi pas edhe në mësimin klasik, me prezencë fizike. Raste që s'kan arrit të vlerësohen pozitivisht, kemi pas gjithmonë edhe do të kemi. Ata që janë munges të mjeteve, ka rrugë edhe me protokoll, edhe me program, të cilët kanë të drejtë të vinë këtu me prezencë fizike, të pajisen me materiale, të shkojnë në shtëpi dhe të vinë të vizitojnë profesorët me dinamikë caktuar dhe të vlerësohen këtu fizikisht. Për nxënësit të cilët nuk kyçen në mësimin online pa kurfar arsye, drejtoresha Ilazi thotë se shkolla do të marrë masat e duhura. Ata që janë, nuk janë kyç pa kurfar arsye, megjithë që janë pak, po kanë mbetë të panotu, faktikisht e kanë humbë vitin. Arsyetim s'kan pas, prindët nuk kanë artë të deklarohen se pse këto fmi nuk ndjekin mësim, faktikisht kemi raste, janë shumë pak, në përqindje vogël, po janë deklaru se
nuk vu pëlqen mësimi online. Ato kanë betë të panotum, do të kenë do shta mundësin vitin arshëm të kyqen përsëri, ta përsërisin vitin në një variant tjetër klasike, si që kemi qenë gjithmonë. Ndryshe me të gjitha përparësit dhe mangësit që ka, profesorët ekspertët e arsimit thonë se në ko pandemie mësimi online është varianti më i mirë i mundshëm.